Përshëndetje miq, shikoni çfarë bukurie kam pas krahëve të mi. Ne sot kemi ardhur në fshatin Fajz, të bashkisë Has. Do donim që të gjenim këtu një bujtinë, ja në këtë bukuri ku unë ndodhem. Po ju nuk e dini se ne kemi ardhur për rrugë. Se fshati s'ka rrugë. 35 vite, zero asfalt, zero çaku. Kanë dalë gurët, nuk e di, të Italisë, a, të kohës së diktaturës, por rruga është beter. Tani, nga njëra anë, kemi bukurinë natyrore. Nga ana tjetër, kemi harresën totale të shtetit. Dhe më e keqja është se fshati është tkurrur aq shumë sa nga 2000 banorë Nuk e dim, a kanë mbet 100, 150, 200 banorë. Po këtë do na thonë banorët e fshatit, se ata e vuajnë. E kam thënë dhe në emisione tjera. Ne në emisionin Fol vim një ditë, një moment. Shohim rrugën, vuajmë për të ardhur edhe për të shkuar në një fshat, po aq. Po banorët si ja bëjnë? Si ja bëjnë ata për të marrë furnizime? Si ja bëjnë ata për të vajtur në shkollë? Si ja bëjnë ata për t'u furnizuar me ujë të pijshëm apo me ujë vaditës? Për këto dhe për tjera probleme kemi ardhur në fshat dhe kemi ardhur t'i dëgjojmë të vërtetat direkt nga goja e banorëve. E kemi thënë, ne nuk flasim politikisht, flasim përmes zërit banorëve. 35 vite banorët janë më të harruarit dhe fshatrat ndaj dhe po shpopullohen. Këta janë banorët që kam mundur të gjej në fshatin Fajz, por nuk është vetëm fshati Fajz që preket nga kjo rrugë, janë dhe disa fshatra të tjerë. Banorë faleminderit. Faleminderit që jeni me mua sot. Faleminderit. Faleminderit nga ju. Faleminderit bab. Që keni ardhur me na pa. Si të quajnë? Ramiz Mazreku. Sa vjeç je Ramiz? 84. Edhe 100 Ramiz. Bash, i fort? I fort. Mashallah. Ma, ma, ma. Ramiz, tani rruga ishte keq. Po. Kishin dalë ato gurët. Edhe po të ecje me pak shpejtësi edhe pak pa vëmendje mund mbetesh edhe në rrugë, çaje së do kartë. Kështu ka qenë gjithmonë kjo rrugë apo është prish këto kohët e fundit? Kjo rrugë është e shtrume që kur ka fillu mu mu shpyllëzu ky vend, se ky vend ka qenë mal komplet, pyll, i dendur, i dendur. Dhe që ka fillu nga Vasposi, mm a ka fillu Vaspoi dhe ka dalë deri në majë të Bjeshkës. Kështu që kjo rruga bëhet herë për ta shfrytëzu drunin, për të sharra. Për sharra. Po. Dhe pas kësaj kohe e mrapa, nuk ka marrë kush Asnjë mundim me bë diçka për këtë rrugë. Pra kur është bërë rruga po thua? 65-ën. Po si ja bënte fshati para 65-ës? Nuk ka qenë fshat këtu. S'ka pas? Ja. Pra fshati është i vendosur? Jo, jo, fshati këtu s'ishte, po vetëm kanë qenë ato ato të sharrës, po, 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 sektor të fsharës, po. sektor sharrë. Ndërmarrje Ndërmarrje sharra, po sektor. Kjo është Është popullu në 77 në gazetar. E kuptoj, pra këtu janë gjithë banorët e larguar për shkak të përmbytjes. Përmbytjes, të lumë, të lumë. Po, po, shumë e vërtetë. Po po ju jeni tamam si atje ke sektori Nia, ku i bie, afër Porto Romanos. Se kam bë unë emision atje. Atje po. që çuan ato mbetjet kimike. Dhe ata kështu thoshin, jemi larguar nga liqeni i Fierzës. Po, nga gjithë tokat gjithë janë përmbyt me ka qenë aty ku janë Tirana, qysh i thonë Kasall. Kasall. Qafë Zota, Qafë Zota, është. Po, po, pra, Qafë Zota. Dikush ka marrë tokë. Po pra, ndërmarrje bujqësore, po e qartë, e qartë. Fshati i realizmit socialist ka qenë ky, se e ka pra, përmbytur. Pra thjesht keni jeni larguar nga atje keni ardhur. 77 është popullu. E kuptoj. Pra nga kjo zonë, jo shumë larg. Po, po. Jo, jo. Tu ka qenë tokë. Ky ka pas tokën gjysh gjyshi i tij, se Jepi mikrofon. Tokë janë gjysh me datiki. Pra ju erdhët ke toka tuaja, nuk është se shkuat toka gjetiu. Po, po, po. Përmbytën kanë ikë. Ato, ne jena dhënali këto, ato se kanë qenë përmbytën, po thusha si familje këto. E, e kuptoj, e kuptoj. Edhe bab? Dhe që atëherë është bërë kjo rrugë duke shfrytëzu duke shfrytëzu drunin, lisin, drunin e sharra. Aty e mas nuk ka vu kush dorën në ta. Dhe ata, ata gurë që i ki pa ti te rruga, i ka vendos sharra të mëdhaja atëherë sepse ju deshin të mëdhaja se u deshke me kalu skodat me, me, me dru. Edhe në që atëherë masi ka maru kjo, U përmyt, u bo liqeni, më vonë, liqeni i Fierzës, dhe shteti i atëhershëm mendoi me i pru të gjithë përmbytjet këtu. Dhe këtu ka qenë një masë e madhe njerëzish, që nga Vaspasi e deri në Kolesian të Kukësit. E kuptoj. Kolesian të Kukësit. Që erdhën dhe jetonin këtu. Edhe jetonin bashkë në këtë. Ka më nga ata, nga ato familje të përmbytura apo kanë ikur? Kanë ikur se doli një një farë në Kasall, janë Ka, ka, Qafë Zotë, janë Po pra, i larguan nga këtu, a këtu erdhën provizorisht? Jo, këtu erdhën kanë nejtë shumë kohë këtu. Vonë janë larguar. Kena këtu familje të përmbytura nga Kanë nejtë disa vite këtu. Disa vite, e di. Po. Pastaj nxori kryeministri Berisha, mos gaboj, nxori një ligj që i vendosi atje? Po, Në zonën e është Durrësit. është shumë e vërtetë. E kuptoj. Edhe u dha toka atje, u dha ashtu, ato i interesoi këtë diçka e tillë dhe u shpërbon këtu. E kuptoj. Tashi këtu kanë met një sasi e vogël. Jo shumë e vogël, po e vogël. Sa Nga banorë ka fshati aktualisht? Sa mund të ketë? I keni numru apo? Vallai këtu banorë ka, janë ha? Janë prit. Sa familje më Ne shkolla i kena të sh... Familje janë 50 familje. Jo, ma shumë. Ha? Vetëm këtu në qendër. Ma shumë, ma shumë. Ma shumë janë se 30 familje. Jo, 50 janë. Jo, 50 janë që tonë... E kuptoj. Pa... Po me gjithë fshatrat e tjera që lidh kjo rrugë? Me gjithë fshatrat e tjera tjetër më. Janë 2-300 familje. Edhe Daci, që ky është prej Daci, që to është që to kodra, është në veti, a kupton ti? E kuptoj. Sefolli janë deri poshtë, jo Sefolli që është atje te te asfalti, po janë shtëpia deri këtu, ngjitën me këta, janë Por ishte një fshat tjetër diku andej, paralel me këtë. Me këtë rrugë lidhet dhe ai apo ka rrugë tjetër? Edhe ai lidhet bregu i Kromës. Ngja. Bregu i Kromës. Liqeni Kuq që ti lidhet? Bregu i Kromës. Liqeni Kuq shkon drejt Liqeni Kuq që ka direkt rrugën deri në Liqen të Kuq. Po, është e lidhur me këtë rrugë. Pra gjithë kalojnë nga kjo. Fshatrat Kanë të njëjtin problem me ju, ndoshta edhe më të madh se është jo. rrugë më e gjatë. Ne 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 që na na bashkohen edhe tjerë janë bregu i Kromës që mundet me ardhë këtu, mundet me ardhë këtu. Edhe Brenoga disa që janë këtu në breg të këtij proni që pe sheh. Pra, me pak fjalë janë shumë banorë, nuk është se janë 5 banorë dhe ju kanë lënë pa rrugë. Janë shumë banorë, po t'i mbledhim tanë banorët janë shumë banorë. E kuptoj. 300 familje. Kështu që kështu që s'ka marrë kush asnjë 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 masë për këtë rrugë. Kemi qenë këtu me detyra me sen nesër kryeplak e ça dush, kemi bë disa kërkesa, nuk na ka pru kush asnjë ndihmë. Kujt ja keni shkruar këto kërkesa që t'i bëjmë qarta? Kujt, me emra? Filani, Fisteku... Këto kanë Skënder Gjinushi, këto kanë në Djok, këto kanë kanë po, politikan na kanë bënë Tu ku kanë ardhur me emra të tham unë. Po. Të tham unë. Kush ka qenë? Që të jemi sa më transparent. Gjithë kush kush ka pasur tash ti them s'fut politikë, po s'është politikë. Jo, jo, emrat e titullarëve që kanë ardhur do t'i themi. Titullarëve janë këta. Se është transparent ajo. Këtu kanë ardhur të Partisë Socialiste. Po. Të fillu të Mini Kodheli e ku di unë kush janë konto. Ka qenë Edi Rama vetë. Edi Rama, Edi Rama. Ka ardhur Edi Rama në këtë fshat. Që ti që ti ka, që që ndërtesë që ti. Ka qenë diku I ka i ka fotografitë. Çfarë të ka premtuar Edi Rama? Ka premtuar rrugë, ujë, që ishim shumë problem. Drita. E drita, kena pas shumë problem. Ujë, drita, që të që i lypshim ne, se nuk po, lypshim, po. nuk lypshim shumë gjëna luksoze. E na i ka premtu tëna more e s'ka ardhë kurnjë. Ne mund ta ndryshojmë realitetin e fshatit tonë në mënyrë që të ndryshojmë dhe realitetin e tryezës familjare në çdo qytet, vetëm duke pasur një fshat të sigurt dhe të garantuar nga mbështetja e vazhdueshme e një shteti që nuk mund t'i mohojë Qytetarët e vet që jetojnë në fshat, nuk mund t'i fshijë nga horizonti i vëmendjes dhe nga lista e të gjallëve. As drita s'keni? As ujë s'keni? Jo, ja që, një minutë, a ka mundësi pak, a ka mundësi pak? Po, po. Ne na u premtu ujt Ne kena pas qysh të hershmin, qysh moti, po, ujësjellësin e Kromës së Nderit. Ku ne na vjen tash e mas, që qëtë kohë që jemi ne, po. na vjen me pikatore, ujt nga Kroma. Edhe po ajo linja është sot, po ajo linja është sot, që ta, ta bëjmë të qartë, po, po ajo linja është sot. Dhe edhe në e premtun një ujë tjetër me na po prapë nga kënuma, por një linjë tjetër. E linja është e bame, e vume, dhe ujë nuk ka në ta. 1 milion e 200 mijë euro apo në fundit, ha, ha, asnjë pikë ujë s'ka ardhur. Asnjë pikë ujë s'ka ardhur. Po nga dilni në këtë përfundim, apo ai ishte atëherë? Po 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 ai ish, ai ish. Po po kohën e sali, është bon jo jo. Është bon kohën, është bon kohën e Nuk të dëgjon. Me kush me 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 Ramën. Me Sali Berishën, pra që atëherë është bërë. Ujësjellësi, po. Ujësjellësi, okej. Ata E po se se mbylli baba. Ah, vazhdo. Ta mbylli baba një herë edhe për ta e pa që të muhabet. Po. Që ujt u u u bon pagesa, janë bo këtë fondet dhe nuk u bon. Nuk u bon. Nuk u bon pra ujt. Rruga është marrë disa herë parasysh, disa herë. Nuk ka bo kurrë. Jo, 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 do i themi edhe të djathtët që kanë Të lutem. Kanë ardhur qëtu i mora me emna, po të tham po. me emna ka dush, kanë ardhur qëtu në kohën e fushatave. Po. Dhe këtë kohë fushatash, ka arrit me më thënë një Beqa, Beqa, ka një, një e, e, e Partisë Social Demokrate, ku ja po. konë kjo, ka dhe më ka thënë mu, tha që e bjeshka është e mirë, po, tha, ka me ta pun teleferikin për bjeshke, me ta pun këto, për bjellofin tash, që më kanë po premtu kaq shumë. Ju premtimin e pasë në nivel teleferiku, jo nivel rruga, rruga duhet ishte po. Edhe teleferikin, se le, ma rruga nuk bëhet fjalë. Mirë boll. Tjetra, tu kanë ardhur disa, disa e disa që nuk përmenen sa kanë ardhur. Po qysh vinë këta? Këta vinë me fuoristrada. E pave rrugën ti? Po. Vinë me fuoristrada, vëlla, vinë të po se e dinë se qysh është kjo. Po nuk i vjen turp atij që vjen me fuoristradë tu, edhe sheh rrugën edhe jep premtim ku s'bën kurgja. Po atij s'i vjen turp se ti as ti s'e ke kap për xhaketë herën e dytë i Jo. thush hajde zotëri po. Jo, jo, jo s'e kam Shiko kap. si është rruga. Është e vërtetë. Shiko si është rruga. Të lum, të lum. Si thot populli të plaçin sytë. Shife si është rruga. Është tepër e vërtetë zotëri. Tashi, ta, tashi Edhe pak, a ka mundësi. E përfundova unë se du me në rrugë. Po. Që ki, që kjo fushë që e shef ti këtu, që këtu sa kush gjatë deri në këtë kush ku janë këta zotërit, ka qenë e punune. Dhe që kjo fushë në kohën e partisë punës, se s'jam socialist, me kupto drejt, po në kohën e partisë punës kam qenë përgjegjës lame që të të ke lama që të në qenë. Po. Dhe nuk kena pas thas me mush grunin së u bake këtu, po e kam fut në rifugjo, Skoda rifugjo. Bereqet i madh. Ha, qaq bereqet ka pas ky vend. Po tokë e bukura mo, këto janë po, të si në po Zvicër. Po sot, sot, se këtë mjellë as bahçe, s'unë kam mjellë të shpija, unë bahçe. Duke qenë kështu. Po pse më ba, pse nuk mbillet më? Po s'ka më interes. S'ka interes. Ka kanë ik njerëzit. Ka, jo, S'keni ku ta çoni. Jo të lutem, secili ka tokën. Jo, një minutë. Një, po, një minutë. Derisa s'ka ja, rrugë. Do do vim tek e. Do vim tek. Derisa s'ka rrugë. Derisa s'ka ujë. Derisa s'ka ujë çu kanali ku është. A pa kanalin? Ai ai liqeni. Ai liqeni aty në Po. E bjen që tu e çon deri në këtë kuq. Sipas. Me letra. Me letra. Po kështu a shkon? Jo. Ta, tashi, duke qenë këto ka met qështu kjo. Jo që s'ka njerëz, njerëz, njerëz të të zotë se tha i burri botës, se sa e përfanisht është dhe ai, e kanë marrë secili tokën e vet. Edhe unë me pas garantu me këta, e mielli nuk e lënë qysh në livadh, po jam të e lënë prej zorit. Edhe ky në Like të Kuq, Ne, unë jam qaj që e di mirë, që që ky ujë që ti rezervori që është që ti liqeni po. që tu, ka shku në Like të Kuq. Kush e man mend tash, a mani mend ajo të Like të Kuq? Ka shku në Like të Kuq, jam kon vetë unë në prezent aty ku ka shku ujt me, me një guru ujt në Like të Kuq. Një kodër që edhe në fund të atij katunit. Edhe sot nuk kam ujë këtu në hyrje unë. Jo më atje, në destinacion. Nuk diskutohet ajo. Aty s'bën fjalë. S'ka kanal? Po janë prish këtë po. Edhe Po ai tubi i madh, ai tubi i hekurit. Për këtë ka qenë? Po çaj ka qenë, çaj ka qenë. Pra ai tubi ka qenë tubacioni i vaditjes. Po. E kemi filmuar prandaj. Po. S'vjen më mbyllet. Ja sot jo. E kuptoj. E qartë. E kuptoj. Atëherë, duke qenë këto arsye, që janë rruga, ujt, mosorganizimi, edhe ka met kjo tokë kështu batall. Ku ka dalë Enver Hoxha në qafë Toblit, a di qafën e Toblit ku thonë çati? Ku ka dalë ku ishte shkruar fshati Tobël. Edhe ne ka ardhur ja. Edhe ne ka ardhur. Po ka ardhur këtu. Edhe ku ka dalë qafë Toblit, ka thënë kush është ky? Hasi, normalisht për herë të parë. Hasi. Po, pse Hasi? Po Hasi ka thënë. Jo, nuk ka Hasi ky. Ky është Myzeqeja e dytë, se e ka pa fushën, më kupton, në qafë, qafë Toblit. E po na shkojt këtë muhabet, pra ne nuk kemi zot, nuk kemi njeri, nuk kemi, nuk na ndihmon kush fare. Me të më na kanë në qoshet, në qoshet venit, se që aty kufini që me Kosovën, e kupton të ekne, edhe s'ka marrë vesh kush ne kur. Edhe në atë kohë, shumë pak. Edhe sot, hiq! Ne nuk na njeh kush se jemi njerëz. Ne jemi taman si kafshë që i mbyll me një deshë. Asnjëna parti. Nuk kam punë me partitë fare. As nuk e du hiq me me ia ni zanin. Asnjëna parti tu nuk ka ndiku. Unë habitna edhe në popull se ky popull në populli është kope ka pas thënë një e din ti se kush ka thënë. Ka thënë një, një shkrimtar sovjetik, populli kope edhe brr do kshajt. Sot qyteti i parë se the një llaf shumë të mirë që sa vetë janë këtu. Nuk jena që kaq. Jena shumë ma shumë se që kaq sa jemi sot. Po, nuk dalin se na mësuan, na kanë mësuar vetë na fal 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 pak aty. Janë të folën pak. Na kanë mësuar të na hanë sht sht E kuptoj. A ma kupton muhabetin? Kështu ishte. Pra ne nuk flasim, pra ne nuk flasim, pra ne nuk dalim. Po çka do të ne me dalë të votimet ma? Ku jam të jam votën? Ku ja jap votën? Kështu që ne jemi larg larg realitetit. Më kuptove? Po. Faleminderit bab. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë Ja, ulu mos mos mu largo. Ah, okay. Atëherë faleminderit për prezencën tuaj. Faleminderit Ilyas Paça, banor i këtij fshati. Ne... Komplimentet më maksimale për fshatin. Po. Edhe ata që na shohin, të janë si në ato poemat e Naimit, që flet për livadhe, për... Po. Ha? Vetëm se livadhe pa fund nuk shoh as i dele as i lopë këtu. Që këtu do duhet të ishin kopet pa fund. Atëherë, zoti gazetar, është problemi. Shyqyr zoti po pati, po mua nuk po më shef syri. 50 dele kam pa rrugës dhe ja 3-4 lopë. Atëherë, po Ka shumë, ë? Një shyqyr. Atëherë, atëherë super. Vazhdojmë. Zoti gazetar, po. tash edhe një po. herë ju uroj mirëseardhjen, po, kënaqësi për ne. Faleminderit Që ndodheni sot në mesin tonë. Unë jam banor i këtij fshati, kam 67 vjet tash më dhe e njoh mirë. E njoh mirë këtë fshat. Kam qenë edhe drejtues. Por ky fshat sot nuk po kërkon ndonjë komoditet, nuk po kërkon ndonjë që të bëjë ndonjë jetë luksi, ka kërku në vazhdimësi që t'i përmirësohet jeta sado pak që të jetë e mundshme. Mundësitë janë konë të shumta. Atë ajo që do të ta theksoj unë, është e njëjta rrugë që është ndërtu që në 65. S'ka lujt vendit. Nuk ka lujt vendit, kjo. E para. E dyta, këtu ka qenë ish ndërmarrje bujqësore dikur, gumëzhonte nga gjallëria, nga aktiviteti, gjitha llojet. Kemi pas dhe shtëpi kulture, kinema. Këtu i kena pas gjitha, gjitha, të gjitha kanë institucionet, institucionet kanë qenë këtu. Si rezultat i lëvizjeve dhe ardhjeve të proceseve demokratike, lëvizën gjanat, po lëvizën në mënyrë ekstreme. Në saje të premtimeve që ne do ta bëjmë më mirë, do të jetoni më mirë, dhe po çdo forcë politike që erdh, të gjitha premtimet kanë qenë të bujshme, përfundimi ka qenë zero. Për të mos thonë minus zero, se ka qenë diku të ishe nota mjaftueshme kaluese pesa. Tash e kena kena që zero një notë kaluese, ne kena nën zero. E kuptoj. Çfarë mban mend ti në këto 34 viteve? Po. Përveç rrugës që erdhëm. Këtu. Rruga kryesore e Hasit po. që është asfaltume. Përveç asaj, nga momenti që kthehemi në rrugën e Fajzave. Çfarë Po. Guri është vënë nga të gjitha qeveritë. Po. Atëherë, unë të thashë një herë, këtu ka qenë qendër komune. Po. Ka qenë komune, ka qenë qendër administrative, qendër institucion. Po. Jo qendër administrative, po, po institucion. Ka qenë, po, po. Ka qenë institucion shteti. Mhm. Dhe asnjë nga këta, asnjë nga forcat politike që kanë ardhur kanë bërë fushatën, premtimet thash kanë qenë bujshme, dhe asnjë gur më tepër se sa i ke parë. Lëvizja në këtë rrugë nuk është lëshu. Kanë pretendu me, me vu zhavorr, gjoja, edhe ka qenë një zhavorr i cilësisë tepër dobët, edhe zhavorri në këtë rrugë, tashmë nuk ban. Këtë rrugë. Është për të ardhur shumë keq, se unë jam, jam fanatik i majit, E din gjithë shokë se nuk është me majt, pik. Rruga s'ka emër. Po, ama rruga s'ka emër. As rruga, as uji, as, po, as energjia elektrike. Mu, mu më intereson rruga, më intereson energjia elektrike, më intereson ujët e pijshëm, arsimi, shëndetësia, këto më interesojnë, sot se nuk po i kërkojmë ndonjë gjë luksoze. Atëherë ti fillojmë mbarë. Qendër shëndetësore kishit, pamë një zonjë që u fut. Po. Keni. Po. Funksionon. Aja funksionon. Shumë bukur. Një, një e kemi. Po. Shkollë të mesme e keni më? Jo. Ngelet pa shkollë të mesme. Okej. Ajo që keni ju aty çfarë shkolle është? Është 9 vjeçare. 9 vjeçare. Kanë mbet më nxënës aty brenda? Kanë mbet rreth 60 nxënës. 60, apo mirë, mirë po. boll, me 60 mbahet po, hapur, po. se është hall i madh me t'u mbyll shkolla. Është shumë e vërtetë. Okej. Pra, në 35 vjet ne kena njoft Ndoshta dikush të thotë kena njoft regres, jo progres. Kena njoft regres. Linjat elektrike të kujt po Linjat elektrike falen Vërhojës, se qëto izolator, qëto tela, qëto shtylla. Pra të 70-ës. Edhe pa 70-ës, janë ato se po të kish met për këto që... Elektrifikimi. Elektrifikimi. Oke. Dalim te ujësjellësi. Ujësjellësi pothuajse nuk ka funksionu, ose banorët e këtij fshati paguajnë 7.000 lekë në muaj. Për ujë. Për ujë. Ndërkohë që ujët vjen 20 minuta, 10 minuta në ditë. S'vjen hiç. E ç'a bëni ju, si ja bëni pastaj për pjesën tjetër? E po ç'a bën, na rrofshin krahët. A ke si ja ke vu men, na kanë zgjat krahët të bëjt bidonat. Na kanë zgjat krahët që të bëjt bidonat. Me të mbushme, akoma si qëmoti. Po iku. Shkoni me ndonjë burim, ka ndonjë burim? Po ka bëjnë bërë larg burime, po do të më shku se pa ujë nuk ban. Sa larg janë? Po Këtej poshtë e kena një kilometër, këtej e kena një, një 5-6 kilometër, sipër, edhe kuptohet vështirësia rrugës, si është. Këtu kanë ardhë titullar, që po ja filloj të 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 këta që, që jam unë simpatizant i tyne. Po. Kanë ardhë të, të Namik Dokle, të, i të kryeministri që është aktual sot, që ka po. qenë para viteve 2013, 2011. Ku ka qenë opozitë? Ka qenë kryetar partie po, në atë kohë. Opozitë. Dhe ka qenë pothuajse shumë keq këtu, gërmadhë. Nuk kishin bombardu avionët e NATO-s, por kishin bombardu politika. Ne kuptoj. Po ashtu, da. Dhe na pat premtu që po po të vinë pushtet, kur të vinë pushtet unë, këtë fshat do t'i bëni ndryshim rrënjësor. I bani i bani i bani 13 vjet. Ah, ashtu da. Namik Dokle. Këtu erdhi Namik Dokle, ka ardhur Pandeli Majko. Memli Kodheli. Ilir Beqja, sot, nëse ku keni ka shku në thadë, ai, po, unë, personalisht, kjo është mendimi jem, Jam shumë i pakënaqur nga gjitha qeveritë. Por më i pakënaqur nga kjo që unë e kam votu vet. Jam më i pakënaqur nga kësaj sepse në thonjza ne kemi besu, të paktën ne që e kena dhënë votën, kena besu që vërtet po të vijë Edi Rama këtu në pushtet do të bëjë diçka për Fojzën, as ma tepër që e kish vizitu. Edi Rama ka harru Fojzën, ka, ndoshta si Fojzën shumë të tjera, Dhe për banorët e përmbytjes është i vetmi kryeministër që për banorët e përmbytjes nuk e ka zënë emrin. Për 3-14 vjet që që po i turret tash po kërkon me marrë mandatin e katërt, të gjë jashtëzakonshme. Dhe nuk e ka zënë emrin as Fojzës, as përmbytjes, banorët e përmbytjes, të cilë u ka bërë që ai hidrocentrali atje Lamburisë krejt Shqipërinë. E janë qindra miliona metër kub ujë mbi tokën te me shumë dhe këtu. E je pa tokë ti tani? O, po qa? Ti qe ke njësoj si Çinmak, Surroi andej, se dhe ata kishin... Ndërsa, po t'i kem borxh Edi Ramës, po t'i kem borxh, se kësaj i thonë pushtetit të fortit. Sot na, ne sot po përjetojmë një pushtet të fortit, jo pushtet demokratik. Do të jemi të jemi shumë sinqertë se i flas gjëra në përgjithësi. E kuptoj. Ha. Sot po përjetojmë një pushtet të fortit jam unë dhe ça të duan do të bëhet. O Igor. Nuk po përjetojmë një pushtet demokratik cilin ky popull e ka ëndrru dhe vazhdon ta ëndrrojë, pavarësisht se jashtë ne. Dhe ne sot nuk ne duam nuk i kërkojmë, nuk i ndarë me na me na pru bukë, po të bëjnë na bëjnë investime, na bëjnë rrugë. Okej. Meqë e ke kryetarin e partisë tënde. Ktheu nga kamera atje dhe thuaj direkt zoti Rama dua një dy tre. Zoti Rama, unë si si anëtar i Partisë Socialiste dhe fanatik në dhënien e votës, unë do të unë kërkoj që rruga Fonjza Sëfoll e ke harru ndonëse vetë ke qenë për vizitë këtu. Dhe asnjëherë nuk je ingranu për. rritjen mirëqenies të këtij komuniteti. Ne duam që ky fshat të vaditet, mbasi ujëmbledhësit i ka, të vaditet, kërkojmë që kjo rrugë jo thjesht të rehabilitohet, po të, të asfaltohet sepse i plotëson gjitha kushtet. Kushte për rrugën ekzistuese që sot, ne mu nuk ka të më shërby taksa ime. Kam 15 vjet, 16 vjet që i paguj taksë qarkullimin te nafta, taksë në sportel, dhe mu nuk më ka shërby. Një taksë që nuk më shërben pse ta paguaj, apo nga që pushteti i të fortit. Nuk ka shërby. Sa makina janë këto që paguajnë taksa? Unë po të bëj një llogari, 10 milion kam që, ka, që i kam bërë llogari, 10 milion kam pagu taksa e taksë qarkullimi të igi. 10 milion për makinë? 10, 10 milion kam pagu unë për 15 vjet. Për, për makinë. Sa makina janë këto? Sa herë do të ish bo kjo rrugë? Me lekët tuaja? Po, me lekët tuaja. Pa i futur pa, shtetit pa dorën në xhep. Vetëm të na shërbejke taksa jonë ne, kjo rrugë do të ishte e rehabilituar. Ne s'na ka shërby taksa tona, ne s'na ka shërby vota jonë. Ne nuk na kanë shërby asnjë gjë në këtë vend. Dhe prandaj ky popull sot, ky komunitet vun, vun për rrugë, për ujë të pijshëm, për ujë vaditës. Dhe ne këto i kërkojmë, nuk kërkojmë gjë ma tepër, dhe i, i them zotit Rama, zoti kryeministër, vën dorën, bën diçka. Ky komunitet është i lodhur. Faleminderit, faleminderit. Të nderuar miq, do kemi vetëm një ndërprerje të shkurtër publicitare. Siç e shikoni, unë jam me banorë të fshatit Fajz, po janë dhe banorë të fshatrave të tjerë. Kalojnë të gjithë në të njëjtën rrugë, kanë të njëjtin hall. Rrugë, ujë, drita, kërkesat e nëntëdhjetës. Menjëherë pas publicitetit. Miqtë e mi, rikthehem në fshatin Fajz, ku unë ndodhem me banorët e këtij fshati, por dhe të fshatrave të tjerë që preken nga një rrugë që vetëm emrin ka rrugë. Sepse është kalldrëm total dhe mundet që me makina të vogla të lini sodokartin në rrugë, në çdo moment. Tani kjo rrugë nuk është shtruar në 35 vite. Ne e shohim se po të kishte pas një gjurmë asfalti, do thonim po, e pamë një gjurmë. Të vetmen gjë që pamë në rrugë ishte një zotëri me një lopatë që mbushte ca gropa. Edhe një fjalë për bashkinë tonë. Si të quajnë vlla? Sadik Poça. Po, Sadik. Sa vjeç je? 43 vjeç. Me çfarë merresh Sadik? Si e ndërton jetën? Jetën e ndërtoj me bujqësi. Me bujqësi. Blegtori, bujqësi. Sa dele ke? Sa kështu? Kam afër 250 copë. U, paske mirë. Paske super. Merr ndonjë subvencion, paktën? Subvencionet janë veç sa për për formë. Sa sa ka vajt për dele? Sivjet me sa di unë e kanë bo 15 se 12 ka qenë. 12 me ndash me këste ajo pastaj. Po edhe ato e ndashin për gjys, edhe deri mrrijshim finale me pak fjalë asnjë gjë. I ke marrë lekët për këtë vit? Jo, po, akoma. S'kena aplikuar hala për këtë vit. S'kemi aplikuar, okay. Të s'japin. Tani, be, be, ta heqim një paralele sa afër e kemi kufirin. Sa e ka Kosova? Kosova e ka 100 herë më më shtrejt se ne. Sa e ka? 470 euro ka për një lopë Kosova. Po për dele? Për dele ka 30 euro. Ne kemi 35 euro. Ne kemi pas 100.000 lekë për lopë, po. e 12.000 lekë për dele, ë? Po. Aq e kemi në rregull. 17 vite shtet ka këto të ardhura. 20 kilometra kufin prej këtu është. Ne lumtu, dëgjo, të, të kuptojnë edhe ata që s'kemi gjë me Kosovën, ne lumturohemi që Kosova e ka lart. Ne duam standard për veten tonë. Kemi fatin që kemi Kosovën e afër. Kemi fat. Pse e ke fat? Po fat e kemi se naftë 500 lek litër ma lirë kemi këtu. Atje shkoni në Kosovë, ë? Po, kjo. Me ça me marr? Me ça më thonë na 500, me ça punohet kjo? Me naftë. Me ça bëhet blegtoria? Me naftë. Vështirësive në në dogana që nuk lajnë me marr po. secilin naftë. Vjen jahti atje e merr me 500 lek litrën, e shëtisin nëpër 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 det, krejt Evropën, ne e marrim me 2000 lek litrën për me punu arat, me mbijetu. Ça do me thënë kjo që nafta për, për jahtet është uh, pa taks, nafta për uh, makinat është me taks. Po patjetër, po pa diskutim fare. Pa diskutim fare. Sepse nga ato jahtet, ekonomia jonë fiton. Do të heqim nga karburanti për prodhim bujqësor akcizën, do të heqim nga karburanti për prodhim bujqësor taksën e qarkullimit, do të heqim nga karburanti për prodhim bujqësor dhe taksën e karbonit. Do të ulim gjysmë për gjysmë mesatarisht çmimin e karburantit për fermerët. Bashkia, bashkia, bashkia nuk ka ça ba bashkia, se bashkia, një bashki që kemi ne ka një skavator, ka një fadromë, dy kamiona. Janë 60 fshatra. Ça ban bashkia? Ka ardhur ndonjëherë këtu bashkia? Ka ardhur burrë, po bashkia Ka ça ban, nuk. Unë ne pam një, ne pam një banor me një lopatë mbyllte gropat. Ai me kon, ai nuk ka buldozer. Ai a punëtor krahu, ai nuk ka ça ban, ai për ditë del. Ai që mbushte ato gropa. Për ditë del ai po s'ka. Ç'do bëj me një lopatë ai? Po s'ka, nuk ka buldozer ai. Edhe material duhet. O nuk material nuk mund të del me kon njeri i ndërgjegjshëm. Unë me kon në vend të atij nuk mundna, nuk kapet. S'kapet me me çakull me. Domethënë ai ai personi mbulon një 20 11 kilometra? 3 kilometra. 3 kilometra i mbulon ai zotëria. Po. Ja, nuk e nuk e mbulon. Tjetër 7 kilometra për një keq kush. Nuk ka ça të bëjë bashkia. Po kjo rrugë nuk është është vetëm për fshatin Fajza, kjo lidhet edhe Marr vesh, marr vesh. Liqenin e Kuq, ku kemi pyllin e E kuptoj. Tani, tani i cili i cili është Aha. i veçanti në gjithë vendet vendet mesdhetare. Ky pylli. Po, ky pylli. Ata e dinë gjithë, po nuk e di s'e përmendi askush. Se mos e kanë vënë ke paketa e maleve po. Po nuk e di. Apo s'vini. Ndoshta se këto zonat e bukura ata më thonë. Se po i hyn Nartës ata, pyllit të Nartës po i hyn ata. Po ka që e kemi. Mbajeni fort. Është është një veçori në gjithë vendet mesdhetare, i cili është në lartësinë mbidetare 400 metra. Mhm. Edhe tashi duhet të jepet prioritet fshatrave, siç është Fajza për shembull, se ne kemi qindra hektar, qindra, më sa mijëra hektar që lidhen domethënë nga rruga kryesore deri në fshatin Liqekuq. Të punueshëm. Të punueshme, gjitha Si këto lëndinat e po. bukura. Mos flasim për ujët që janë harxhu nga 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 partia e partia e punës. E po. Enver miliarda lek për janë investuar në ujëmbledhësat e e zonës. Në atë kohë. Po, kemi kemi tre rezervuarë që mund ta vadisin. Një kam parë unë këtu që është një të Vranishtit, një të Sofullit dhe kemi edhe një këtu që ka miliona miliona metër kub ujë. Ky këtu. Po është, është i vepër, domethënë nga Do ta ngrëm dronin pastaj që ka që ka Hasi, mund të jetë i dyti nga madhësia. E kuptoj. Edhe nga volumi që ka. Po janë prish tubacione, janë prish rrugë, janë prish asnjë gjë s'ka me këtij populli. Këta gjithë ne mundohemi me punu, rrymë në bagëti, në gjëra e sen. Nafta është shtrejt, si tha Sadiku, jemi me fat që kemi Kosovën afër, po edhe atje në dogana nuk na lënë me kalu naftë. Do të më ble Dhe tha skronë me mshe dy bidona naftë. E kuptoj. Edhe ato me bo me t'i gjithë kthejnë mrapa, kështu që ne kanë mbyll rrugë gjitha anë. Ne kuptoj. Po. Tashi subvencion merrni për tokën? Asnjë gjë është, ç'a ç'a subvencioni, asnjë gjë. Po gjithë to sipërfaqe toke. Sipërfaqe toke. Se okay që janë pa pa punuar, po ideja është po të punohet, a marrin? Nëse punon. Po duhet duhet me pas me kontratë ose me dokumenta. Po, po, duhet me pas dokumenta, për dokumenta nuk kemi sepse S'jep dokumenta. S'jep dokumenta ky shtet. Si keni akoma me AMTP i keni me aktin e marrjes tokës pronësi? Me AMTP. Pothuajse nuk figurojnë fare si jena pronarë, na një pjesë. Vetëm që i keni pa një sasi me, me sasira të vogla, këta kena bërë nga kushlliki për me marrë një, një social. Pra tapi prone jo. Tapi shtëpia keni? Të paktën ai keni. Po s'ka më tapi as o ka harru ky shtet kët kët popullsi o burr. Ky ka qenë, ky ka qenë qytez ka qenë, ka qenë, ka, i kena pas 700 nxënës ka pas në ditë. Pa lëre shkollën e natës, që janë kanë qenë të kuadrum 3-400 vetë. E kuptoj. Kështu që mundësit na na kanë rënë zero, nuk e di. Kena met mu çu krejt me marr, me marr trasa në shtëpi dhe me ikë këtij vendi. Po si mund të iket nga ky vend i bukur? Po, Unë doja të pyesja, a ka bujtinë? A ka bujtinë? Unë jam që 30 vjet me letra në Greqi, edhe jam mundu me e majt edhe këtu edhe atje, nga që më dhimet vendi. Gjithë ju dhimet, ky vend sa është vend produktiv, është vend Sa herë vi në fshat, unë i rikthehem të njëjtës pyetje. A ka bujtinë? Bujtinë? Sepse dikush më tha s'ka. Kjo është pikturë këtu. Po është pikturë bu, po s'ka rrugë, po ku ka me shku? Pra s'ka rrugë. Nuk vjen kush me prish makinën këtu. Kryeministri shkon ku Ali Dim, të lyp e lyp në makina tore që ecin ka ka 5-6 kilometra në çakull, në gropa, e lyp ti në një të njëjtin nivel me një qytetar në Tiranë, në Kukës, kudo që. E kuptoj. Po pra kur... patjetër, energjia elektrike nuk i takon Edi Ramës me marrë nga Fajza asnjë cent. Asnjë cent se gjithë 100 dynym i ka gjyshi jem vetëm atje. Miliona metër kub ujë shiten 3 herë në vit, 3 herë. Ujë e Fierzës shitet në Koman. Në Ballë edhe në Fierzë. Pra po thua, po thua që ta do ta kishit falas paktën Falas, jo falas, po ne do të më na dhënë edhe qira. Çfarë falas? Çfarë harxhojmë na? 10-15 mijë lekë në muaj të harxhojmë na. Duhet të na dhënë qira për tokën. E kuptoj. Toka duhet të shpërblehet si gjithkund në botë. Nuk ndërtohet rrugë, nuk bëhet asnjë vepër. Ju s'keni marrë asnjë lek për Asnjë cent, hiç, asnjë cent. As në atë kohë, as në kohë? As në atë kohë, as këtë kohë. Po kur u solli këtu, nuk u dha tokë këtu? Nuk u shpërbleu me tokë? Po ka qenë sistem Apo ka qenë sistem komunist, po. Sistem komunist, s'ka pas prona. Kur erdhi asnjë lloj, është tentu një herë në kohën e Berishës, janë bërë ca protesta në Kukës, janë bërë janë rregullu ca njerëz, na përçan, na sunduan edhe iku kjo punë. Na kanë lënë ne ne tjerëve të pamundur, na kanë asnjë gjë, asnjë gjë, asnjë cent nuk e kanë dhënë. E kuptoj. Edhe dritën, me shku me e kqyr, transformatori i i, i Fajzës është i ka 50 vjet. Edhe kabinën me shku me kqyr nuk e di e kanë rehabilitu më duket. Ka qenë Po e ka ndejt përpara të ka qenë pa kulm pa derë, domethënë një burim rreziku i jashtëzakonshëm për gjithë, për kalamaj, për pleqe, për për braktinë. Është realitet kjo. Nuk Faleminderit. Faleminderit. Kështu që inshallah Zoti vë dorën këtë në këta njerëz, sepse e fshati Fajzës lidh mbetur. Shpresat në Zot na kanë mbetur. Në Zot na kanë mbetur, dita e punë. Edhe kena fshati Fajzës lidh gjysmën e e e Sefollit, dasht këtu lidh edhe liqenin e Kuqit, edhe për liqenin e Kuqit me folë, por janë janë i bëjnë i bëjnë 9 kilometra rrugë për çdo ditë, bijnë fëmijë në shkollë, i marrin, shkojnë, marrin ushqime, gjana, shërbime shëndetësore spitalore, 9 kilometra rrugë. Po n'dimër kur bie borë. Kur bie borë, katastrofë. Me shyqyr është me këto ndikime klimatike, nuk na ka ra shumë borë, po me bë më ra borë, këta janë të marum. Janë të izoluar. Marum janë. Veç me me shku me helikopter se s'ka rrugë tjetër. E kuptoj. Faleminderit. Kështu që faleminderit edhe për ju që keni ardhur na keni intervistu. Kjo kjo punë ban mu Ne do vim prapë në kryeministri me kallzu se këtë punë nëse nuk po si i ka dal i ka dal nami kësaj pune. Faleminderit. Mirë se keni ardhur, quhem Bledar Paça. Kënaqësi. Ne kena një shqetësim për punë të rrugës. Për këtë arsye keni ardhur ju. Po. Shikojmë sy këtu. Krejt janë prind tonë, po kemi shumë mungesë gjithë për këtu, ça po na kështu, se unë i kam vllaznit jashtë, ai ka fëmin jashtë, ashtë një e padrejtë që na bo ne, veç shkak i kësaj rruge. Ne kena mundësi me bo shumë ma shumë si kaq. Si ai si rrin n'gurbet, si unë si kam nejt, si ky që punohet me blegtori me çdo gjë, secili kena kena marrë drejtimin e vet për jetën. Po. Shkaku kryesor është se këtu na ndikon drejtpërdrejt me rrugën. Është një diçka se këtu me kanë me qenë rruga, me qenë rruga këtu kena investoj unë, kena nis kryesisht unë, shtën blegtorinë ai, më kthehen vllaznit mu, ky rrin n'Gjermani, kthehet e investon këtu, Po ore një bujtinë, një bujtinë me me dru po, ajo sikur me e gjitha, e gjitha. Ne kemi tokat poshtë, kemi shokë tonë që jetojnë poshtë. A vend strategjik me ra poshtë, se është liqeni, mu bo një bujtinë, një natyrë që e kanë fshati ynë, këtu poshtë. Pra, të vijë rruga. Hipizëm ka këtu. Po mirë, po ka, ka gjitha. Po na na kur dalim në qytet, nuk na merr malli me ardh te shtëpia jonë prej rrugës o burr. Këto është e gjitha, rruga, 7 km rrugë. Tre kemi ne, 7 e kanë këto. Vujtjen e kësaj rrugë, si u ndërtu kjo, si mos u ndërtu kjo, ne prapë kena problemin, se kemi tokat poshtë. Ne na intereson. Këtë gjithë rruga. 7, 9 km gjithë. Sikur një muj mos me vjedh ky shtet. Ha, një muj mos me vjedh. Po, një muj, më një ky shtet. Në qark, jo, jo, në qark, në qark tonin. Po, ne në qark, një muj mos vjedhë, ne na shtojnë rrugën në na ndihmojnë shumë. Ne kena drejtpërdrejt ndikimin rrugën. Ujë të pijshëm, një milion e s'e di sa s'kam qenë këtu. A bo, po, është bërë investimi. A bo investimi, Janë krejt nëpër shpia, po a prish, a prish një ditë s'ka ardhur, një ditë, një ditë sikur të vinke. As me përuruja. Pra, këto vinë pushtetarë, si mas qefi, këto nuk ka punë që atë ndiku kush partia, s'partia, këto të ndikojnë krahët e tu. Që të punosh të jetosh, Partitë na bëjnë rrugë, të rritim fëmijën në këtë vend. Po këto mas pari rrugë nuk e. Ne krejt shpenzimet, kursimet e vitit që i bëjmë, ne i shpenzojmë me makina, Me çdo gjë ndikim krejt drejtpërdrejt kësaj rruge. E kuptoj. Pra, këtu me një fjalë ta mbyllim se s'kena në gjatë në shas. Për kërkan, nuk ka ça të bëjë bashkia. Bashkia, bashkia, bashkia çka me pru, me pru çakëll me ça goma. Me pru çakëll me lodh një punëtor, dy punëtor sa kemi në këtë rrugë. Thjesht e dojmë asfalt, është e nevojshme. Kanalizimet i ka, turbinat që kalon i ka, i plotëson gjitha kushtet kjo. Bazamentin e ka. Është një diçka asfalt, ne kërkojmë drejt për drejt. Jo për parti e për gjë, s'pe i zënja me Edi Rama as kush do koftë atje. Do jetë kush do në zemër të na ndihmojë. Ta bëjmë edhe ne një jetë barabartë minimale me gjithë tjerët. Pra ju falënderoj që keni ardhur. Inshallah mirë për ju, për për ne, për gjithë. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit që keni ardhur. Unë jam Alban Ibra nga fshati Liqenkuq, ky plak aty. Po, po. Kënaqësi Alban. Kërkoj rrugën në radhë të parë, rrugën e kena katastrofë, e kena 10 kilometra prej Sëfolli me ra në Like të Kuq. Ë ça të them tjetër, kena bujtina, dona me i bo, po si kena I keni projektet, ë? Kena projekte gjitha i kena. Kam një fermë të vogël një 20 copa lopë. Super. Po me pas rrugë i bajnë edhe 30 tjera, po s'kemi rrugë. Kërkoj nga shteti që të na ndreqin rrugën. Oj, vetëm rrugë dhe në Ore, ku e çon qumështin? Qumështin në zatë djathë e shes, jo fali miletit, ça të bëj, ku e çu? Pra nuk ka pikë grumbullimi? Në këtë hasin, nuk ka një pikë grumbullimi. Pra nuk ka një baxho? Jo, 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 absolutisht, absolutisht. Po si nuk u bë një baxho me gjithë këto po, si këto bagëti? Jo, janë bë më mërmeja, kanë marrë shumë lekë për këtë punë, po. Kështu që kemi Nga IPARD-i, ë, nga ato fondet e fondit. I kemi ca ferma bukur të mëdha, po s'kemi rrugë. Pa rrugë s'kemi jetë. Kanë ikë gjitha gjysa fshatit kanë ikë vetëm për rrugës. Edhe kërkoj rrugë. Prandaj kanë mbetur këto toka kështu. Po, asnjë gjë tjetër, vetëm rrugë kërkoj. Faleminderit që keni ardhur. Faleminderit ty. Ça do doje mbështetje për blegtorinë je? Se ke blegtori. Blegtori baxhë me na bo. I baxhë. Pikë grumbullimi po, se nuk them të lypën me ba stallë, se stallë i bajmë vetë na. E kuptoj. Baxhën, rrugën, asnjë gjë tjetër. Kaq Nuk lypim as miell me na pru, asnjë gjë. Lypim rrugë na. Po patëm rrugë jemi jemi mret. Po s'patëm rrugë, kanë ikë krejt, këtë fshati kanë ikë. Në Like të Kuq janë 20 shtëpia, s'ka më. Se kanë qenë 200 shtëpia. E kuptoj. Njeh ndonjë fermer nga ana e Kosovës? Oh, shumë. Shumë, shumë. Me ikë truni ku të shoh atje rrugë, baxha, mjete, gjitha pe kanë stallat moderne, ju bën shteti krejt. Me subvencion. Gjitha me po, po, po. Traktora kanë duke. Unë kam bërë rezervarin. Tha bani letrat, i bëna letrat, tha njerë nuk plotëson kushtet. Harxhova lekë me lekë mia. Stallat po, gjitha, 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 asnjë gjë prej shtetit, asnjë gjë. Të paktën rrugën me na shtru, shkon mrekulli për ne. Aty tek ty, afër, ka vend për bujtinë, domethënë është? Ka shumë vend, është vend fenomenal. Është liqeni, fshati jem është gadishull. Okej. Është i rrethuar në tre anë. Është në puca e rrugës, a? Po, po. E do do shkojmë pastaj që ta filmojmë po, që ti dokumentojmë po. gjithë fjalët që ti. Patjetër. Faleminderit për ju. Faleminderit juve. Kënaqësi. Kënaqësi. Ja, e pata veç një fjalë, po, shkurt, shkurt. Po, bab. Sa duash, bab? Ne i kemi marrë në qafë fëmijën. Jo, bab, mos e thuaj atë. Të lutem gjëm. Ata po shkojnë në emigracion, po punojnë atje, kanë metë edhe pa martu. Sepse të punu atje, të na çu pare ne me, me jetu këtë vend kaq skifter, edhe kanë metë shkretit pa martu, pa ndërtu jetën e tyre. Pra ata po sakrifikojnë për sakrifikojnë vetëm për ne. Për ju. A e kanë mend një jetë për të ardhur për t'u kthyer? A e kanë dëshirë? A kanë shumë dëshirë, por nuk ndodh. E kanë shumë dëshirë, por nuk ndodh se s'ka ku me shku. Ku kanë me shku? Pra në qoftë se bëhet rruga, në qoftë se bëhet uji, në qoftë se bëhet energjia elektrike dhe në qoftë se liberalizohet mundësia për bujtina, ti po thua kthehet? Jo po them kthehet, po kur të vish herën tjetër ti masi të bëhen çato që thotë ti zotëri, kur të vish herën tjetër nuk i sheh që kaq po sheh grumbull çdo. Nuk e dojnë. Nuk e dojnë. Pra nuk kanë ikur për një jetë më të mirë, po kanë ikur se s'ka jetë fare. Ka ikur se s'ka jetë fare, ma më çon mu djali lek për atje me me veshë të pantol që kam. Të lutem shumë tash, çfarë pa të dhimbshme. Faleminderit bab. Faleminderit. Shpresa në Zot, e tha zotëria, kështu po them dhe unë. Ani çfarë vërtet. O kemi djalin e ri këtu ne. Thot kryeministri kthehuni thot, investoni. Përshëndetje zoti gazetar. Përshëndetje. Quhem Sokol Sinani, jam 42 vjeç. Jetë e shëndet. Unë jetoj në emigrim. Çfarë vendi konkretisht? Jetoj në Gjermani. Në Gjermani, po. Tash unë kam menu mu kthy këtu. Po unë e shikoj se s'ka asnjë lloj të ardhme ky vend. Ne po flasim për fshatin tonë këtu. Unë që jam ba me majt men, kjo rrugë është kështu. Pra ti që kur ke lind, Që kur e kam ma lind. men ashtu. Unë jam le rrit këtu. Unë jam banori i përmytjes. Ne po flasim për arterien kryesore të këtij fshati, që është rruga. Kjo vetëm rrugë nuk është. Emrin e ka rrugë siç the edhe ti, po rrugë nuk është. Pra, Problematika ka shumë ky fshat. Ne kemi shumë probleme si komunitet. Kemi shumë me ujë, me drita. 1.2 milion euro është marrë fondi për ujësjellësin e Fanjzës. Sot s'kemi ujë. 10 minuta. Ku ka shku? Janë vu tubat, janë vu posetat, ujë s'ka. Ku ngel ujti? Është marrë dorëzim. Është marrë dorëzim gjitha, ujë s'ka, vjen 10 minuta ujë, 10 minuta ujë, veç rrjedh ujë. Ai ujë nuk është. Pra, unë kam qenë me familjen në Gjermani. Kam sjellë familjen këtu. Prap tashi po menoj të iki prap. T'i marr kalamajt e të iki në Gjermani prap. Se s'kam. Tani atje Kam ba shtëpinë këtu, po e kam ba kot. Atje në Gjermani ku jeton, e ke po. këtë natyrë, këtë parajsë? As ka, nuk ka, nuk ndodh. Pra jeton në një zonë urbane, po. me me shumë ndërtesa. Normal, po. Si në Tiranë me betonin. Po, si në Tiranë, po. Dhe ti do pra, lësh këtë bukurinë nga zori, jo se duan ta lënë, jo. Se edhe unë kam mundësi të vit të investoj e zëmë kështu. Po çat, ja ku? Nuk është rruga. Nuk është ujti. Nuk janë shumë gjana si janë këto, nuk funksionojnë. Po ne, gjëja ma kryesore që po kërkojmë, ma elementare, ma e thjeshtë, krejt e thjeshtë, se kjo është turp. Kjo është turp në 2026-ën diskutohet rruga. Edhe pretendojmë ne të futem në Europë. Thot ai, në 2030 futem në Europë. Nëse do ktheheshe, çfarë ke qejf të bësh? Unë do të bëj, mund të bëjmë si the ti një një bujtinë, do të hapi diçka, një agroturizëm, po blegtori diçka. Edhe unë do të hap. Po ku të shkosh, ja ku të shkosh? Unë ka dy javë që jam kthy nga Gjermania. Mezi pres iki prapë. Të ç'a të bësh këtu, ha? Thot kryeministri ne jemi Zvicra. Unë s'po i kërkojmë punë, s'pi unë s'pi s'i du as punë fare. Nuk i du. Si nuk në s'i kërkoj punë, as një lloj ndihme. Vetëm na bojnë rrugën. Ere. Gjithë këto fusha që i shef ti kanë qenë gjithë nër vadë. Ujë. Kanë qenë vadit gjitha. U vinte ujë çdo parcelë. Gjithë, ja, ja ku është. Po çdo parcelë ka pasur ujë këtu. Po tani. Sot janë braktisme, janë të harrume. Ne kemi ngel në harrese. Jemi që 35 vjet, ne na kanë harru fare, komplet. Sikur si s'figurojmë me këtë shtet ne fare. Kërkoja kryeministrit ballë për ballë. Sa i ka qesen? Zoti kryeministër, ne banorët e fshatit Fajza kërkojmë nga ti që të na rregullosh rrugën me asfalt. Jemi që 35 vite me këtë sistem rrugën e vetëm rrugën kërkojmë. Asfalt, ke qenë edhe vetë, e ke shiku këtë këtë gjendje si është ky fshat, edhe e ke premtu, edhe nuk e ke mbajt premtimin. Pra, ne kërkojmë si komunitet na shtrosh rrugën. Faleminderit. Qartë, pastër, pa gabime. Do flasë kush tjetër apo ta mbyllim? Do flasësh. Nëse do të flasësh, jemi të hapur. Nëse do të flasësh, jemi të hapur. Unë jam si kryeplak i fshatit. O, kënaqësi. Po. Kënaqësi si të quaj? Edhe fshati jonë Është problem për rrugën. Janë 3 kilometra rrugë, jo ma, që e bojmë që 35 vjet, e bojmë deri këtu në qendër. Deri në qendër. Pra për fshatin tënd po, po flet, po, ë, se deri poshtë është është shtatë tjerë. Për. Po. Na kërkojmë vetëm rrugën, me asfalt, jo jo me çakëll, si e qet sot e heket nesër. E merr uji atë të shkretë. E merr uji, e pra. E kuptoj. Ne s'kena çka thojmë një të gjë, me mujtë me na rregullu mirë, është, si s'e rregullon, shteti e ka n'dorë. E kuptoj. Tash nuk pa makinë, nuk mund e çojmë një kush rrugën, po deri këtu 3 kilometra gjysën e bojnë. Këtu janë njësi. Po. Njësi administrative këtu. Po, pra, pra ta sjellin deri në qendër të komunës thua ti. Po. Minimalisht. Po mirë me çu atje, po atje ndoshta nuk e çojnë. Bile deri këtu me me bos. Po, me sjell këtu, pastaj mas 2 vjetësh ta çojnë atje. Pra me copa. Mirë me çu atje, po bile deri këtu. E kuptoj. Edhe ai fshat ka shumë, ka shumë nevojë. Nevojë për këtë. Arsye, arsye është këto. O zotri. A shumë kilometra më shkojnë, është 7 kilometra tjerë. Po më 7 kilometra tani të lejnë 1 kilometër pa bërë të atyre rrugëve të mëdha dhe ja të shtrojnë rrugët e fshatrave. Na është rrugë, rruga jonë ka mbet mes kërkujt. Bashkia, Bashkia thotë e ka prefektura. Prefektura nuk merr vesh ne, ne kena met, ti e ke pa. Si më kjo, është e bashkisë kjo. O prit, prit, se më, më kujtove një gjë se nuk doja që ta humbja. Ore këtu, a ka ardhur fondi shqiptar i zhvillimit në 2012-2013-ën? Se ma tha një zotri. Po ka ardhur, ka ardhur, e di unë se unë kam qenë kryplak. Puna nuk ka bë. Po pse nuk u bë rruga? Kush erdhi atëherë bab? Benet Beci? Ha, Benet Beci ka qenë. Me fondin e zhvillimit kombëtar. Po. Edhe ka ardhur këtu, na ka bërë një mbledhje atje, kemi po. qenë bashkë krejt, edhe na ka bërë për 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 ajo u bë si vendim kjo që mu bë kjo rrugë, ama tha kemi problem, unë jam kon kryeplak po, atëherë, po. tha kemi problem rrugën, tha mos ka konflikte. Edhe unë rruga ka konflikte, rruga është nacionale. E unë shprehimisht, që ku i kam dëshmitar, që ku i kam dëshmitar, se është anëtar plesia po, me mu. Po. I thash ti ku të jetë përmidis tokës teme me ra, përmidis tokës dikuj tjetër me ra, prijësit i maj unë. A konë e vërteta kjo? Prijësit edhe tjerëve t'i maj unë. I thash ti konflikt nuk ka. A kupton? Po. Dhe në të kuqi i thash unë konflikt nuk ka, aja të të shëj fondin e çoi tjetër kun edhe iki. Ha, iku, i çoi lekët nga ju Po në iki vend tjetër. fondi shkej, fondi aja ka që atash, aja me lujt top me, me parë atje Se ku i çoi në lekët? Vranisht. I çoi lekët në Vranisht. Po, Vranisht Kuksit. po në Vranisht me qëtu. Po. Vranisht e kena katundin Vranisht. Ha, si, si fshati im. E, e, si Ka fshati. qenë Vlorë. Edhe i çoi atje dhe bën një, një lojë topi, një, një fushë sporti privat. E bën një Jo, privat jo. ai. Po, po. Lekët e rrugës tuaj u bën Po, u bën. kalçeto? Po, kalçeto u bën. Edhe sot është e kalçeto, le që ka dalë jashtë pune, po. Ha? Nëse ajo mbetet për hetim, pastaj po ju mbetet pa rrugë. Mbetëm pa rrugë ne. Okej. Kjo ishte Benel Beci që është është kryetar bashkie sot në Shkodër. Mirë. Unë i rast Zotëri, zotëri mirë se keni ardhur. Mirë se te. U mirë se gjeta. falenderoj. Fshati zona jonë ka 150 shtëpi. Edhe vunë për rrugë tash 35 vjet. Janë 11 kilometra rrugë nga asfalti, nga rruga kryesore deri në fshatin Liset Kokës. Që mbulohet e gjithë zona. Po, që mbulohet e gjithë zona mund të lidhen tërë fshatër. E kuptoj. Ne, e dyta, kam punu në Angli 8 vjet. Kam zet një shtëpi maje male, mund të them, me 30 km asfalt, ja ka su asfalt. Sot kena në 150 shtëpi mund të bëhen 400 banorë, edhe nuk ekziston rrugë fare. Në 4 milion vet me pru fëmijë në shkollë gjithë. Kam makinë, I paguan po i edhe paguaj shërbim makinës. makinës vet, naftë. Naft, goma, Në këto rrugë të shërbim. Po, cop cop. i paguaj Ose gjeni shtetit, shtetit shqiptar i paguaj 280.000 siguracion vit për vit për set makinë. Edhe as një gjë. Tak qarkullim me naftë, këto nuk po i hi unë me i numëru atë se kalon 15 milion. Pra, majmë dhe gjë, vim rreth me zërë. Nuk kërkoj gjë, as një gjë për këti shtete. Kërkoj këto 11 km rrugë. Ose, kam, ose jam edhe me vllazët, kam në Angli, nesër më u bë kjo rrugë, atëherë i kthehen krejt. Jam vetë i katër vlla. Por, me këtë rrugë thoj nuk vjen. Kam ardhur se kam pas ples se detyrë, detyrë me i detyrë. E kuptoj. Edhe për zotin, rruga katastrofë. Kam dalë për 60 centim borë në këtë rrugë. E kam një makinë, e kam marrë në Angli vetë. Kam dalë për 60 centim borë në këtë rrugë. Për zotin nuk ka hap kur a desht. Kena të smut, kena jena familjar, kena lloj lloj që s'ka jeta. E ke çarë vetë me atë Po, makinë, ha? Po, Që të mbesh mbetesh në borë ti po. pastaj s'vine njeri më. Normal, s'del ka asnjë tjetër. Po po ishte. Kena male, kena pije. Ashtë pylla Ohav në gjeografi 378 metër mi nivelin e detit. Mand rekord, mand rekord në Evropë. Ki vend për bujtina, ki vend për të në zonët, vend më të mirë. Unë kam kërku Anglinë, kam sen në këtë vendet, po të thush të botës, unë nuk kam as një pikë përse se vendi jem është maj, maj keq. Kam investu, kam punu, jam monu. Nuk kërkoj as një gjë për këti shtete. I pikë ujë mund të marrëm diku me i prova me i dëshqo. Uj kërkoj vetëm rrugët. As një gjë tjetër. Ju faleminderit se Faleminderit, keni ardhur. faleminderit. Faleminderit. Respekt. Rrofsh. Jam shumë i revoltuar për këtë rrugë. E kuptoj. Kam 15 vjet se e rreh ditë për ditë dy herë në ditë. Faleminderit. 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 Zoti kryeministër, një rrugë të kërkojnë. E hoqën dorë dhe nga uji. Ani se ti ke bërë një investim, apo qeveria ka bërë një investim 1.2 milion euro e ujë s'kan. Pra po të kërkojnë vetëm një rrugë, sa pak. Në 35 vite demokraci të gëzohesh për një rrugë. Për një rrugë që s'e kanë, një rrugë që largon të rinjt e nuk kthehen më. E këtu kanë mbetur Një pjesë e mirë që janë të moshuar. Dhe ata kanë mbetur se i kanë rrënjët e forta në këtë fshat e në gjithë zonën e Hasit, e në gjithë zonën e Kukësit, sepse janë shqiptarë, janë patriotë, nuk duan ta lënë vendin e tyre, nuk duan të ikin. Duan të jetojnë në vendin e vet. Për një rrugë. Ky ishte mesazhi miq nga Fajza. Ne të shkojmë kudo, pa përjashtim, kudo ku ka zëra ku ka shqiptarë, ku ka njerëz të ndershëm që punojnë fort e duan që zëri i tyre të dëgjohet. Ndaj kemi dalë nga zyrat e nga studiot ku llamburisin dritat, për të qenë më të vërtetë, më real, sepse kështu ne i vijmë ndihmë fshatit që sot po shpopullohet. Miq, emisioni i radhës do jetë premten tjetër, deri atëherë nga unë Erion Skëndaj, kalofshi sa më mirë.